fjalët e urta, 613, pasha, te kapitulli 3. Sot Zoti ka shumë porosi për ne. Siç e dëgjuam, edhe kjo është një porosi për gjithë ne sot. Ja, do të them një gjë tjetër para se lexoj si ne si njerëz nuk kemi asnjë gjë të mirë gjatë. E vetëm janë si mund bunë tek vetë jonë, janë gjërat e këqija, por se gjërat e mira i përkasin Zotit. Thjesht jemi, siç është kjo bota, po e lëmë bosh, është e paveshme. Po për mushëm mund ta përdorësh diçka për të pirë ujë, edhe për atë si ti. Kështu jemi gjithë njerëzit e Perëndis, besoj unë. Birin të mos harro mësimet e mia dhe zemra jote le të ruaj udhërimet e mia, sepse do të shohësh ditë e gjatë dhe vite jete në paqe. Mirësia dhe e vërteta të mos lëndshin kurrë. Lidhen me qafë rreth qafës, shkruajnë mbi tabelën e zemrës sake. Do të gjensh kështu hir edhe arsye në sytë e Perëndis dhe të njerëzve. Ki besim tek Zoti me gjithë zemrën dhe mos mbështet në gjykimin tënd. Pranoj në të gjitha rrugët e tua dhe ai do të drejtojë shtigjet e tua. Mos mbaj veten të ditur në sytë e tu. Ki prit nga Zoti dhe hiq dorën nga e keqja. Kjo do të jetë shërim për neprat e tua dhe freskim për kostet e tua. Ndero Zotin me pasurinë tënde dhe me prodhimet e para në çdo të ardhmë që ke. Deri këtu, nuk do të them apo se mos ka shumë kohë. Kjo na përket gjithë ne sot. E do të si flas. Është mirë shikojmë edhe të mbështetemi tek fjala e Perëndis. Është mirë që të ham vazhdimisht nga kjo. Se kjo është që na mund na ruaj. Nuk mund të shpëton as vllaja steri, nuk mund të shpëtojë as vllasa i mirë, nuk mund të shpëtojë as njëri tjetrin. E vetëm gjë që mund të na shpëtojë vëllezër dhe motra është fjala e Perëndis. Është vetë Krishti. Pse do me fjala e Perëndis është vetë Krishti? Në fillim thoshte, kush ishte? Ishte fjala. Krishti nuk thjesht lindi, erdhi në këtë botë, por Krishti ishte. Nuk u lidh me poli. Fjala e Perëndis tek Zanafila thotë ishte. Çdo gjë bën në përmjetësi. Ati fliste, ajo që fliste ishte fjala e tij, që jetonte në ndër. Çdo gjë bën në përmjetësi. E vetëm gjë që nuk është bën me fjalë, edhe është bën nga duart e Perëndis, jemi ne. Asnjë gjë tjetër. Le të bëjmë një tha, si ne. Dhe mori Perëndia në duart e tij e krijoi për çfarë? Për lavdinë e tij. Edhe kjo është fjala që ne duhet ta marrim në zemrat tona. Jemi diçka e veçantë për sytë e Perëndis. Sa më shumë, si jemi të blerë me gjakun e Krishtit. Jo me drejtësinë, edhe me zgjuarsinë tonë apo diçka tjetër, nuk e meritoshim. Jo si njerëz më të mirë se botës. Por thjesht pranuam veprën e tij si bën në këtë botë për njerëzimin. Edhe e pranuam, edhe e besuam. Edhe këtë duhet ta marrim në zemrat tona, mos harrojmë kurrë. Për çdo problem dhe çdo provë si zgjuam. Si ta multojmë kjo re e errët jetën edhe dritën e Krishtit. Mos harrojmë kurrë. Gjithmonë jepi kurajë vetes tande. Edhe thuaj, mos harro çka ka bërë Zoti në jetën tënde. Edhe fuli zemrën tënde. Nëpërmjet psalmus, nëpërmjet fjalës së Perëndis. Jepi kurajë. Ti thosh, harrove të mirat e Perëndis. Harrove nga mësuar Perëndia. Shpirti im, siç flet dhe Davidi shumë herë. Edhe është mirë edhe për të ri, por edhe ne për ne të mëdhenj, që të hamë fjalën e Perëndis. Gjërat më aty kryesore vëllezër dhe motra kanë kuptuar si studimi i Biblës.
edhe lutja janë gjëra kryesore si mund ta bëjmë me Krishtin. Asnjë. Qofse ti nuk e studimin e Biblës, edhe lutje personale, është e vështirë si të bëj jetosh. Është shumë e vështirë. Vetëm e që më ka marrë në besim, studimi i Biblës edhe lutja. Para se mund të hyjë në kishë. Më ka parë bitet muj, kam qenë jashtë kishës. Jo se duhet ishte jashtë kishës. Nuk kishë mundësi të shkoj në kishë, sepse puna e tillë ishte nuk mund të shkoj në kishë. Nuk e di ku ishte kisha. Dhe dhurata e parë se ka qenë në jetën time ka qenë sensacioni, si ngjoshëm në Greqi. Edhe ai Zoti punon me zemrën time, sa unë u bëra gati për të pagzuar pa vajtur në kishë. Vendosja të bëjmë vullnetin e Perëndisë pa njohur kishën. Nuk më interesonte çfarë ishte kisha, si ishin njerëzit në kishë, por duhet të bëjmë vullnetin e Perëndisë. Kush e bëri këtë vepër në zemrën time? Kush e bëri këtë vepër? Unë? Jo, vëllezër dhe motra. E bëri frymë e Perëndisë. Mjafton që ne të qëndrojmë edhe që qëndrojmë tu ke fjalë. Veprën dhe vëmë vetë frymë e shek. Mos kujtoni se kemi gjëra marrë në zemrat tona, po shikojmë mirë, sepse kjo është një pasyrë. Mos shikojmë vetëm tonë kush jemi, edhe është mirë që të kujtojmë. Nuk është gjë e keqe si të shikosh vetëm ta, si të rregullohesh pak përpara Zotit. Të heqësh disa gjëra se nuk pëlqen Zotit. Sa krenar jemi ne se jemi prind për fëmijët tanë, kur dalin fëmijë të përkupis, fëmijë të zgjuar dhe fëmijë që me të vërtet jemi krenar për ta. Ta janë të Zoti nga ne. Ati Perëndi për ne. Krenohet për ne kur ne ngajmë flamurin e tij. Krenohet për ne kur ne mbajmë fjalën e tij dhe ruajmë fjalën e tij dhe zbatojmë fjalën e tij. Jo vetëm me fjalë, por që të të vllaj. Në jetë edhe shikojnë njerëz. Kjo është drejta e Krishtit. Jo se nuk ka nevojë të flasim për Krishtin, por të flasim jeta jonë për Krishtin. Edhe lavdërohet emri i Tij shenjtë. Vëllezër dhe motra të mia. Edhe këtë duhet ta marrni si një mesazh, edhe unë po dhe ju, biri im, mos harro mësimet e mia. Ky është mësimi i Perëndisë. Kush? Emri i Krishtit. Vepra e Krishtit në jetën tënde. Vepra e Tij. Kush je vepra e Tij? U kryqëzua, pagoi për ty. Pa e merituar. Do paguash për një që janë shkasën për ty. Kur nuk do ta bëj? Do ta jepi fëmin tanë për një që e ke hasën. Nuk do ta bëj. Për një që e meriton, do të mos ta bëj. Për një që me vërtet se ti nuk flet. Ai ka por gjithë të qia. Është njëri që o urren, nuk do të bëj asnjë për të. Perëndia do të për një. Edhe që një vepër e përkryer. Le të japim edhe ne një shembull, një shenjë dashurie për Zotin. Qëndrojmë e të ndihmojmë njërin tjetrin që të arrijmë ato si Zoti dhe për ne. Ku? Ka përgatitur një tabullin në hir për gjithë ne. Atë do marrën gjitha problem. Atë do marrën gjitha smundje, nuk do ketë më. Nuk do ketë hidërim, do ketë vetëm gëzim edhe lavdërim. Atë do shikojmë gjithsesi se kush jemi ne. Atë do shikojmë edhe postin që na ka dhënë Zoti ne, si të jemi, nuk e dim se si të jemi. Por atë do të shfaqet çdo gjë. Nuk e meriton. Nuk e meriton të jam vëllezër dhe motra se ne qëndrojmë, nuk e meriton. Na pret diçka e mrekullueshme në tjetër. Le të ndrojmë sprovat edhe problemet që ka gjithsekush, sepse kjo është kryqi jonë, që na ka dhënë Zoti në jetën tonë. Le të pranojmë, edhe të provojmë para Zotit, thonë Zot, më ndihmo, që mund ta ndrej këtë barë si të mbajë në jetën time. Si do si tjetë, çfarë do të fortunë si të bëjë në jetën time? Në të hanme edhe në të pirë. Në etje me të hanme ose pa në fare. Si du të lavdëroj Zotin dhe të mira, tha jo, por edhe të këqija. Çdo gjë si të na bëjë Zoti përpara të mësojmë të lavdërojmë emrin e Tij sepse e meriton vëllezër dhe motra të mia.